Oj. Seriozisht, bën lirish, bën e gjumë sërbe. Bën e gjumë sërbe. Edhe do ta përkthej tekstualisht. Zoti Kërsi, si ka ndodhur që ti, Bobe Bagjysh, me t'lin me një vend ku 99% janë shqiptar, edhe e ki problem të shprehesh në gjuhën shqipe? Se ka problem, absolutisht se ka problem, po e flet gjuhën shqipe shumë mirë. Tani ja fute kot, blerim. Që shpi unë njerën kështu, që e ka flet kështu? Vazhdoj tre fjali. Se të ti e të reagu në emrin tem, unë e di mi mbrojt vetin. Po mbroj e pro, për që po bret? Para zotri Gashi nuk është e mundshëm, se pëse ekziston do para gjukime të aj, edhe unë jam të kuptu ato. Kësë janë tari e spesin, që është të leru. Jam të të leru. Shaule, mos të bëjmë tali me këtë gjuhë, të utëm. Jo, jo, mos të bëjmë, se e ka përcujem një era të. Vazhdoje, me gjuhë sërbe, në gjdo tre fjali, do përkthej Shaule. Situata kryesore... Jo, bëje sërbisht, të utëm. Bëje sërbisht. Situata. Bëje sërbisht. Postoje predrësude. Ekzistoje para gjukime? E, po mirë që po përkësënde. E fanderet, zëti Gosh. Ku e je unajve që i meri. Që në mosën matë madhe, ku të grajën në Kosova, të qytetarë të Kosovës, proizve o rejim Albina Kurtia. Prodhon rejimi Albin Kurtit. Postoje realnost. Ekzistoje realiteti. Sada sa kojom kosovski građani moraju da se suoče. Me të cilin qytetarët e Kosovës duhet mu balavaqua. Jer to žele međunarodni autoriteti. Sepse autoritetet nërkomtare e dëshirojnë. Ne sporim da gospodin Kurti... Nuk e them që zoti Kurti... Sa pozicije premijera brani interes të svog naroda. Që nga pozita e kryeministrit i mbron interesat e qytetarëve të vetë. Ali kje dy përkthyes të matë mirë në botë. E kje edhe një këtu. Ali istovre me në... Kjo është ekstra. Por një kosisht... Ali istovre me në postoji nešto što se zove obaveza prema briselskom sporazumu. Që quat... Ekziston në kishka që quat obligim dërkomtorën daj marveshqës e Bruxellit. Ovo e së strane... Iz ugla kosovske strane. Kjo është nga pola, ajo që shqyqohet nga pola kosovore. I to je realnost. I gospodinu Kurtiju niko ne smije da zameri zbog toga. Ali tvoja realnost. Okej. Okej, tani... Vazhdo Shqip. Nanën tjetër, apet jam tu për sëri. Beogradi zyrtar. E erdh në regjimin në Beograd. Erdh në pushtet për me pranu pavërsin e shtetit e Kosovës. Vuqishi, pra. Sendi i dytë është, nuk jam të upajtu me ato bombat e zotri Shalës. I ka bombat e mdoja, kë. Të njëjtën kohë, edhe në Republika Srpska, edhe Bosnia e Hercegovina, ky regjimi e ka do punat e dodatne poslove, dodatne shtetë, plususe. Që mdo këtë ajo është i vetëmi vërtetja për avmarin në për këto shtetët e Balkanit e pat përfunduara. Jam të flasë për Kosovën, Sërbin edhe Bosnën e Hercegovinë. E ku është analiza, zoti Kërsisht? Jo, analizën e përgjigje. Pytje, përgjigje nuk e ma, kur do t'a nje? Unë e di që ti e ki veç analizën me... Ka dhe një ndryshim. Zoti Mustafi? Ka dhe një ndryshim në qasjen e Vučićit që mund me qenë ndryshme kësaj radhe se përket gjithë këti procesit, përshkak se në Sërbi i ka pasur një bindje që Rusia do t'a fitoj luftën në Ukrajinë. Në Sërbi ka pasu një nga zlim sa i përket invadimit të Putinit në Ukrajin, dhe si duket në pas takimit me PS-shën që ka pasu zoti Vučić, i shbërm e ditur që ajo luft do të hup Putini ali në Ukrajin, dhe një kosish kjo do të adëpsoj influencën ruse në Sërbi, e aqë më tepër që shtetë